Përshëndetje gjithëve, receta e ditës së sotme do jetë allë me miell misri, arra dhe lajthi, e përgatita këtë allë për natën e kadrit. I shikojmë të gjitha procedurat radhë, e fillojmë duke përgatitur në fillim sherbetin, një gotë e gjysmë me sheqer dhe 2 gota ujë. I vendosim në zjarr deri sa sheqeri të tretet plotësisht, jo të avulloj sasia e ujit. E vendosim në zjarr. Në zjarr po vendosim në të njëjtën kohë dhe 70 gram me gjalp. Fare mirë mund të përgatitet dhe me vaj ulliri jallëvash dhe me e shëndetshme. Sa po të shkri gjalpi plotësisht, do fillojmë të shtojmë miellin. Do shtojmë një gotë me miell misri dhe 2 lugë gjelle me miell gruri. Do vazhdojmë të i përzijmë. Punoj gjithmonë në zjarr mesatar. Do fillojmë të skuqim miellin derisa të fillojë të marrë ngjyrë, të errësohet pak. Vazhdojmë ta përzijmë. Ndërkohë dhe sherbetin e kemi vendosur në zjarr, i kemi në të njëjtën kohë, do ta përzijmë derisa sheqeri të shkri plotësisht. Më pas do ulim temperaturën që të qëndrojë e nxehtë. Vazhdojmë të përzijmë miellin me gjalpin. Unë këtë hallë dhe përgatita mbrëm për natën e kadrit, por nuk munda të procesoja videon që ta sillja për ju. Pak nga pak mielli po fillon të marrë ngjyrë. Nëse duam hallvat mund t'i lëm edhe të çelura, sapo miellit i largohet era e miellit, por mua më pëlqen të errësohem pak. Nuk jam shkëputur asnjë moment për zierjes së miellit me gjalpin derisa ka filluar të errësohet. Në këtë moment unë do t'i shtoj sherbetin e nxehtë. Nuk na kokrizohet edhe pse e hodhëm në të njëjtën kohë. Vazhdojmë ta përzijmë pa ndërprerje. Sherbeti ishte i nxehtë edhe mielli i skuqur me gjalpin ishte i nxehtë. Vazhdojmë ta përzijmë derisa masa të bëhet e njëjtë, të lidhet. Nuk punojmë në zjarr të lartë me allëvën, sepse na ngrihen ato fuskat e miellit dhe na djegin. Unë e kam ulur temperaturën dhe vazhdoj ta përzij pa ndërprerje. Përgatitja e allëvës nuk shkon më shumë se 20 minuta. Vazhdojmë përzirjen, po fillon po shkëputet nga anët e dikanit, si e shikoni zjarri është i ullët. Është momenti ta largojmë nga zjarri. Pasi i kemi lënë shumë pak të ftohet, gati 5 minuta, sepse ishte shumë e nxehtë dhe nuk mund t'i jepnim forum. Unë sot do e përgatis me këto format e silikonit, por fare mirë mund të përgatitet në lukën e akullores, në lukë të zakonshme duke i kthyer me dy lukë tipësh vezake. Kjo është forma e hallvave, kështu do vazhdojmë radhë me të gjithë sasinë e hallvës. Përgatita një pjatë, bëra dhe dy pjata të vogla individuale. Në fund fare do t'i shtoj lajthi dhe arra të grira. E vendosim lajthin kokër si është. Dhe sipër e mbuloj me arra të grira. Si e thash dhe më parë, nuk zgjat më shumë se 20 minuta për gatitja e allëvës. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.